Në 25 prill koalicionet do të mund të garojnë vetë me listë të përbash këtë kandidatës. Por pjekja e fundit e presidentit Lërmeta dhe opozitës për të rikëthyër modelin e vjetur të koalicioneve, dështoj, pasi në mes dit, Komisioni Venecias smiratoj pa ndryshime thelpsore opinioni që të rëgoj në Tiran, pak dit më parë. Ekspertët e Venecias dhe Odiri së bashkur rekomendojnë që deri në 25 prill të gjithë gjithpallet përpishen të zbatojnë në kohë ligjin elektoral. Për të shmangur çdo ndryshim të mëtejshëm të legjislacionit zgjedhor përpara zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, në veçanti caktimi i kufive të zonave elektorale nuk duhet të ndryshohet. Venecia vë në dukje se rregullat e reja për mënyrën se si garojnë koalicionet nuk përbën ndryshim thelbësor. Nuk ka gjasa që kjo të çojë në ndryshimin në caktimin e një numri të madh vendesh. Si qoftë, në një garë të ngushtë elektorale, ndryshimet të tilla mund të jenë vendimtare për marrjen e shumicës së vendeve në parlament. Duhet theksohet se në vitin 2017, regullin bi koalicionet nuk u zbatua, pas një marveshe politike konsensuale, kështu që në praktik, as një ndryshimi vërtet nuk do të ndothe për kundër zgjedeve të fundit parlamentare. Ekspertët e Venecia si cilësojnë gjithashtu të arsueshme ndryshimet e realizuara në kodë në datën 5 të torë. Këto ndryshime janë të arsueshme pasi kryesisht të reflektojnë ndryshimet kushtetuese të fundit dhe mund të kenë një ndikim pozitiv në proceset zjedore por nga nga tjetër Komisioni Venecias nuk i ka kursyër kritikat për procedurën e ndjekur në lidhje me ndryshimet kushtetuese nga nga, nga e mazhorancës, duke vë në duke se ato realizuan shpejt e pa konsultimet e nevojshme. Mbetet një fakt që i gjithë procesi ishte inzituar, duke pasur parasysh rëndësin e mundshme të ndryshimeve kushtetuese për zjedet e arshme. Për më tepër, miratimi i ndryshimeve në kushtetut u bë pak më pak se nëntë muaj për para zjedeve të arshme. Në një rast të tjil, Konsultimi midi sektorve politik dhe organizatave jo qeveritare është veçan në rëndësishëm. Me mbyllin e kapitullit Venecia së mbaron e debati për kuadrin ligjor për zgjetet në Shqipri. E të gjithë palët kanë kodë deri në 17 shkurt për të vendosur strategjin me të silën do të garoj në zgjetja. Sa parti do të registrojnë në këqëzë e sa të tjera do të hynë në mbrellën e forsave të mdha politika.